u dënua fillimisht me 4 vjet e gjysmë burgim. Më pas, apeli ja uli dënimin Hysni Gucatit në 4 vjet e 3 muaj. I vdish baboj gjatë qëndrimit në Hagë, në Naju Sëmur, e si rezultati këtyre dy ndëllive Gucati erdhi disa herë në Kosovë. Ai e kreu edhe një operim si pasoje plagove të luftës. Në fund, u lirua me kusht nga specialia. Kjo është një përmbledhje shkurtër e betejës së Hysni Gucatit me drejtësinë e dhomave të specializuara të Hagës. Një betejë që nisi nga shtatori i vitit 2020. Hysni Gucati bashkë me Nasim Haradinajn në disa konferenca kishin publikuar dosjet të cilat kishin shkuar në zyrat e veteranëve. Aty gjendeshin emra dëshmitarësh e të dhëna të tjera për proceset në gjykatën speciale të Hagës. Disa dit pas publikimit, saktësisht më 25 shtator 2020, Gucati e Haradinaj u arrestuan pas një aksioni në zyrat e OVL-s. Të dy u dërguan në Hagë nga ku nisi një proces gjyqësor. U dëgjuan 10 dëshmitar të prokurorisë të mbrojtjes. U përdorën edhe shumë prova materiale. Udhëhecit e veteranëve u dënuan me nga 4 vjet e 6 muaj burgim për pengim të personave në kryerjen e detyrës, friksim gjatë procedurës, hakmarrje dhe shkelje të fshehtësisë. Megjithatë, ky vendim nuk mbeti në fuqi. Apeli e uli dënimin e Gucatit e Haradinajt, duke u adhën shqiptimin me dënim prej 4 vjet e 3 muaj burg. Përgjatë kësaj kohe, Hysni Gucati nuk pati një periudhë të lehtë. Ai erdhi disa herë në Kosovë në vizita humanitare, fillimisht për ta vizituar babain në gjendje të rëndë shëndetësore, i cili pas një kohë ndroi jetë. Gjithashtu, Gucati erdhi në Kosovë për ta vizituar nënën, gjithashtu me probleme shëndetësore. Por probleme shëndetësore kishte edhe vetë Gucati. Ai e kriju një operim si pasoje plagove që kishte marrë në kohën e luftës. Operimi i kishte zgjatur me orë të tëra. Kjo është një deklarat kur Gucati flet për të gjitha operimet që i kishte në jetën e ti. Unë jam i plagosur në këmbën e djathtë të femurit, si thot miksia, dhe unë jam i operuar 27 operacione kam gjithsejt. Unë kisha që edhe vitin e kalum të bëjë një operacion të ndërhy, po s'po ta fatin, që erdha këtu në paraburgim në Hollandë. Gjykata Supreme në anën tjetër e la në fuqi dënimin prej 4 vjet e 3 muaj të apelit, por një lajm i mirë për Gucatin erdhi pas më shumë se 3 vjetësh. Ati, kryetarja gjykatës speciale i aprovoi lirimin e parakohshëm me kusht. Kjo, pasi sjellja e Gucatit ishte e mirë, kishte kërkuar falje për veprimet e kryera dhe gjithashtu ishte marrë parasysh gjendja e tij shëndetësore. Hysni Gucati u kthye në Kosovë dhe kthimi i tij në familje u prit mes emocionesh e lotësh. Inshallah ta vinë sa më shpejt. Jam këtu me emocion. Fotin e Gucatit nuk e pati edhe shoku e bashkëluftëtari i tij Nasim Haradinaj. Për momentin specialia nuk i aprovoi lirimin me kusht. Kjo pasi ai kishte pasur disa precedent siç i quan specialia gjatë qëndrimit në paraburgim. Aktualisht, gjykata është në pritje të një raporti nga qendra e paraburgimit e Hagës për sjelljet e Nasim Haradinajt. Lirimi parakohshëm me kusht është i parapar edhe me rregulloren e gjykatës speciale. Aty thuhet se kushti kryesor për ta bërë një kërkesë të tillë është që i dënuari të ketë kaluar 2/3 e dënimit. Të tjera kushte janë bashkëpunimi, sjellja në qendrën e paraburgimit, rrethonat personale, rreziku potencial nëse ulet dënimi dhe kushte të tjera.